Shkojmë në aktivitetin kushtuar 30 vjetorit të gjykatës kushtetuese në Shqipëri. E pranishme është ambasadori amerikan Yuri Kim, por edhe kryeministri Edi Rama. Ndërkohësisht një falënderim i veçantë shkon dhe për trupën aktuale të kësaj gjykate, që me kontributin e tyre, me integritetin dhe profesionalizmin, po vijojnë të përmbushin rolin fisnik dhe të jashtëzakonshëm të rojtarit besnik të kushtetutës dhe çdo ditë e më tepër po përpiqen të inicojnë e të marrin pjesë aktive në veprimtarinë që i shërbejnë konsolidimit të marrëdhënieve të saj dhe hapjes ndaj shoqërisë me bindjen se transparenca në vendimmarrje dhe informimi publikut i shërbejnë në ndërtimit të marrëdhënieve të besimit reciprok. E gjendur përballë një volumi të shtuar çështjesh, disa prej cilave dhe me një prishmëri shumë të lartë për publikun, situata që ishte krijuar për shkak të mungesës së korumit të vendimmarrjes për një periudhë thuajse 3 vjeçare, kjo trup reagoi me ritmin e duhur dhe me përkushtim për zgjidhje në një kohë sa më të shkurtër të mosmarrveshjeve kushtetuese. Në këtë rrugëtim, legjitimimi i gjykatës kushtetuese ka buruar nga vetë natyra e normave kushtetuese, që ajo mbron dhe garanton, si dhe nga shtrëngesa reale dhe logjike për garantimin e rendit në shtetë dhe në shoqëri. Legjitimiteti është perceptuar si burimi kryesor i pushtetit të kësaj gjykate, e cila nuk ka mjet tjetër për siguruar zbatimin e vendimeve të saj. Ndaj ajo nuk ka rreshtur së përsëritur i këtë detyrim kushtetues për të gjithë organet kushtetuese dhe autoritetet publike dhe gjykatat. Ajo i ka dhënë jetë parimit të shtetit të drejtës dhe i ka e trajtuar atë të lidhur ngushtë me konceptin e kushtetueshmërisë dhe parimit të epërsisë së kushtetutës. Por duke qenë se vendimet e saj kanë ndikim të drejtë për drejtë në vendimarrjen politike të organeve të pushtetit shtetëror, si dhe në përcaktimin e mënyrës se si ato nuk duhet të veprojnë në raport me njëra tjetrën, jo në pak raste, tensionet e mëdha politike e shoqërore janë zhvendosur në gjykatën kushtetuese. Jo radhëherë, retorika publike ka tentuar të përfshi gjykatën në debate me ngjyrime politike, në nënpetkun e diskurseve juridike për të paragjykuar vendimarrjen apo për të ndërhyrë në pavarësinë e saj. Duke e transformuar debatin politik në drejtësi kushtetuese, gjykata ka kontribuar në zbutjen e përplasjeve ose ngërçeve institucionale. Me qëllim respektimin e pavarësisë dhe ekuilibrave gjatë ushtrimit kompetencave kushtetuese nga organet e pushtetit, ajo ka zhvilluar parimin e lojalitetit kushtetues, të cilin kushtetuta nuk e përmend në mënyrë të shprehur, duke theksuar sa i përfshin procese që përmbajnë instrumenta të tilla si marrja e mendimit, këshillimit ose dhënia e pëlqimit, si mekanizma eficient për garantimin e tij. E them me bindje se vendimarrja e kësaj gjykate i ka shërbyer korrektimit efektiv të kompetencave të pushteteve dhe organeve kushtetuese, sa herë që ato kanë tentuar të çekuilibrohen. Në këtë mënyrë, ajo ka dhënë një kontribut domethënës në formësimin dhe forcimin e identitetit kushtetues të pushteteve, por dhe të institucioneve të tjera kushtetuese, duke synuar krijimin e raporteve të qëndrueshme e bashkëveprimit reciprok përmes nxitjes dhe mbrojtjes së vlerave kushtetuese. Mund të përmend këtu disa vendime, siç janë ato për procedurat për emërimin e gjyqtarëve të lartë dhe kushtetues, pozicionin, rolin dhe kompetencat e pakicës parlamentare dhe funksionin e kontrollit parlamentar, pozicionin e institucioneve kushtetuese dhe atyre që parashikohen nga kushtetuta, pozicionin kushtetues dhe kompetencat e presidentit, marrjen e votbesimit nga kryeministri një herash me programin politik dhe përbërjen e kabinetit qeveritar, kompetencat për shkarkimin dhe emrimin e ministrit, apo konfliktet e kompetencave në mes pushteteve dhe pushtetit qëndror dhe ati vendor. Po ashtu për gjykatën nuk ka qenë gjithmonë e lehtë, madje në disa periudha të caktuara ka gjeneruar edhe përplasje mes dy juridiksioneve, përcaktimi i kufirit ndarës midis juridiksionit kushtetues dhe ati gjyqësor. Në lidhje me kompetencat e secilit,
për interpretimin e të drejtave të njeriut në procesin gjyqësor. Natyrisht këtu nuk është as vendi, as koha për të hapur një debat për këtë çështje, por për të deklaruar se gjykata kushtetuese në çdo rast ka synuar të përmbush rolin e saj për respektimin dhe mbrojtjen përfundimtare të të drejtave të njeriut edhe në procesin gjyqësor, që ka qenë një nga aspektet më të rëndësishme të vendimtarisë së saj. Jurisprudenca jonë kushtetuese përbën një histori me arritje, prandaj duat përmend edhe disa vendime të tjera, si ato për të drejtën e jetës dhe heqjen e dënimit me vdekje, zbërthimin e të drejtave dhe lirive themelore të individit, përfshirë dhe dinjitetin e njeriut, kriteret për kufizimin e të drejtave dhe lirive themelore, elaborimin e standardeve të drejtës për proces të rregullt ligjor, edhe në procedurat parlamentare, apo në procesin administrativ, çështjet komplekse të pronave, konceptin e tërësisë territoriale, atë të kompësisë, kushtetueshmërinë e referendumit, të drejtën e votës dhe standardet e procesit zgjedhor. Megjithatë, sfidë për të ardhmen mbetet zhvillimi dhe konsolidimi i ankimit kushtetues individual, në drejtim të kontrollit substancial të të drejtave themelore,